Zonat urbane dhe vjetra fshatra tashmë kanë përfunduar procesin e zgjedhjes së kryetarëve dhe të kryesive të këshillave lokale në pajtim me udhëzimin administrativ të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal. Zgjedhjet sonte do të mbahen në Dubravë derisa në Lushkovar dhe Kosin janë shtyr zgjedhjet, por nesër do të votohet në shkollën e Neredimës. Ndryshe nga udhëzimi administrativ që shprehemisht thotë se komuna me mbi 100.000 një banor nuk duhet të ketë më shumë se 40 këshilla lokale, me zgjedhjet e sonte dhe të nesër me kjo shifër kalohet në komunën e Ferizajt. Komisioni themeluar nga Kuvendi Komunal me asamblesë nga të gjitha grupet parlamentare, shoqëria civile, komuniteti votues dhe një drejtor ekzekutivi, pavarësisht se do të tekalohet shifra e specifikuar në udhëzim. Kryetari komisionit Sabri Murseli nuk ka folur për këtë çështje, por drejtoresha administratës Agnesa Hajredini e ka pranuar se nuk po respektohet kuota. Domethënë kryetarët më hershëm kanë bërë edhe një bisedim, domethënë bisedojnë se sa a janë të pajtimi të fshatra që të bëhet një zgjedhje, domethënë zgjedhja për një kryetar të vetëm, atëherë ne do të shkojmë normalisht me një kryetar vetëm, pasi që na lecon punën edhe neve si drejtori, po dhe si komunë përgjithësi. Tu pas parasysh se udhëzimi administrativ në ka cek shumë që janë vetëm 40 zona, po e tham, çështja do të shkojë në ministri, normalisht nuk mund të lëshojmë vendime pa marrë edhe domethënë miratimin e ministrisë. Për atë arsye po e presim, po për shkak të mos vënimit të procedurave zgjedhore kemi vendosur të shkojmë në këtë mënyrë. Për pakënaqësitë e redimeve ishin paralajmëruar kuvendarët qysh në seancën e 31 nëntorit nga asamblisti i pushtetit Elbasan Osmani. E kam pas një takim edhe kam pranuar një kërkesë, domethënë dje prej kryesisë dhe përfaqësuesve të fshatit në redime e përme për çështjen e kryetarëve të fshatrave, domethënë disa fshatra për shkak të rregullorës është e kuptueshme, janë bo bashk, mirë po territori është shumë i gjerë dhe po kërkojnë me ndot, domethënë dy në redimet me vazhdu veç e veç. Megjithëse në njoftimin e komunës është thënë se fshatra do të votojnë ndaras, drejtoresha Hajredini nga Nisma shpreson se do të arrihet zgjidhje në momentet e fundit. Ministri, në momentin që ministri ja na aprovon që të mbesin të ndara, atëherë obligohemi që të mbajmë të ndara. Për arsye të thonë drejtës me pasë ndoshta dhe më të lehtë edhe bashkëpunimin me ta, për arsye se fshatrat nuk kanë pranuar se që të jenë bashkë, kanë kërku patjetër ndarje, kështu që jemi detyruar faktikisht në atë aspektin e themi moral, ndoshta edhe njerëzor që mos më kriju ndoshta edhe probleme për mbrana, mos më pas konflikte për mbrana fshatit, kështu që çështja ka shku deri në faktikisht komisioni ka më ngrit çështjen deri në ministri. Televizioni ka disa ditë që ka dërguar pyetje në MAPL, por ende nuk ka marrë përgjigje. Brahim Osmani, antari komisionit garadhët e VV-s, përgjithsinë e kësaj paqartësie u alë dhe banorëve. Unë si antari i këtij komisioni qysh në fillim e kam thonë që udhëzimi administrativ i alejon vetëm me 40 fshatra që po zonë urbane, 40 kryetor. Mirë po, me qenë se ne kemi pas një planifikim pra prej fillimit të mirë, mirë po tash është edhe pak në përgjithsinë pra banorëve ose fshatrave që të dakordohen në mes të tyre se ashtu na lejon udhëzimi administrativ. Nuk është në dorën të gjithë në dorën tonë. Mirë po, nështë akon desh që të jetë një ndorje tjetër, por tashtë më vitë që kemi proceduar dhe komisioni ka morë vendem. Tashtë nëse momenti që këthejet prej MAPL-s, po do të kemi edhe përgjigjen tunë si grupë parlamentar dhe do të shikojmë rrugët e tjera dhe sidomos ne do të raportojmë edhe para kuvendit të komunal. Por në udhëzimin administrativ thuhet qartë se përgjithësia për zbatimin e procesit të zgjedhjeve të kryetarëve dhe të kryesive të këshillave lokale i takon kryetarit të komunës. Flamuri Strefi nga LDK-ja, e cila ka një përfaqësuese në komision, thotë se procesi është nisur mbrapsht që në fillim. Vendimi i komisionit i cili është caktuar për të bërë përgatitjen e zgjedhjeve nëpër këshilla lokale për të arritur numrin e këshillave lokale në komunën tonë është i gabuar në kundërshtim me udhëzimin administrativ dhe si till për ne është i papranueshëm. Udhëzimi administrativ 02/2019 e sakson qartë se komunat të cilat kanë mbi 101.000 banor duhet të kenë deri në 40 këshilla. Rasti konkret pra është në kundërshtim me ligj dhe si till ky udhëzim administrativ e sakson në nenën 14 të tij që përgjegjës për mbarvatin e këtyre zgjedhjeve dhe respektimin e këtij udhëzimi është kryetari i komunës. Që i bie që përgjegjësi kryesor për këtë shkelje nëse është kryetari i komunës zotri Agemaliu. Kryetari i komisionit Sabri Murseli, njëherë është drejtor në ekzekutivin e kryetarit Agemaliu, nuk ju është përgjigjur thirrjes së as mesazhit telefonik për intervistë për këtë temë.